Që prej të shtunës mbrëma, në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP5, u vendosën tre kutia emergjence, ku secila prej tyre kishte nga një zarf. Një kuti e theu Rogerti, të cilit i ra që t'u bënte nga 5 komplimente secilit prej tre finalistëve. Dje ishte Miri që theu një kuti dhe ai kishte për të ftuar një mik në shtëpinë e BBV. Ndërkohë, ditën e sotme, vendosi që Selin të thyente kutinë e fundit, e cila mendonte se ka disavantazh. Edhe pse mund të jetë disavantazh, kurioziteti im dhe dëshira ime për të qenë gjithmonë një guximtare nuk ndryshon, kështu që është momenti që të thyej kutinë time, tha Selin. Fituesi i vetëm për mua është ish banori BBV 5. Jam tifoz i. Por në fakt nuk ishte ashtu, pasi finalistja tha se ishte super zarf dhe në të shkruhej: "Ti ke mundësin të dëgjosh ish banorët, të cilët në prime-n e fundit shprehen preferencat e tyre se kush duhet të jetë fituesi i Big Brother VIP5."